Luizi kërkon banorëve të injorojnë Efin që të ketë fundin e oltës. Luizi ka nisur një luftë të ftohtë me Efin dhe shkaku ka qenë Helena e Trojës, Kjera. Ai jo vetëm që ka zgjedhur të mos e besojë, por ta godasë derisa të duroj të braktisë lojën. Siç pretendon, siç bëri me oltën. Meritat për daljen e saj ai pretendon të tijat pasi injorimi që i bënin duke mos i folur e detyroi gjasme aktorën të linte lojën për gjysmë. Ashtu siç pretendoi se ishte loja e tij me nominimet kur produksioni i dha imunitet të votuarve dhe doli bluff, apo se falti bledi donte të linte lojën. Egoizmi arrin deri aty sa i thot Kjarës nëse ajo do e nxjerri Efin brenda ditës, duke e injoruar publikun dhe vetë shpallur zoti kësaj loje. Dhe këtë strategji ka dhe Efi, i cili dëshiron të izoloj dhe të mosket askënd për të folur me atë. Kush po fliste për bullizim edhe njëherë, Luizi? E çuditshme se si një lojtar kaq i madh është zënë gjithmonë me femra dhe ka goditur vetëm femra. Dhe ka dashur të nxjerrë nga shtëpia vetëm femra si Oltën, Antonelën, Tea, Efi, Nitën dhe Djolën. Ai ju ka thënë gjithmonë banorëve të mos i flasin dhe ja kërkon dhe Deas dhe Krisit, por ky i fundit thot se nuk dëshiron të zhys më shumë, duke parë gjendjen jo të mirë të Efit. Asa mirë do të ishte mbyllur më parë ky program, pasi do të ishin ndarë me adhurim ndaj këngëtarit. Ndërsa tani duket se dhe mbështetësit e vet po e braktisin Luizin.